këtë të premten në prive. Elita Rudi në një rëfim për vetën në 5 datat, cila ishte durata e parë që i bëri Gjiko. Durata e parë e Gjikos për mu ka qenë... Kush është qifti më i ri në estrad? Megi Pojani zhvishët para kamerës së prive dhe i thot të gjitha. Kjo ishte dhe intervista ime për prive. Kush fitoi në javën e dytë të EK Yllin e cilet janë kandidatët e javës së tretë? Blerta dhe Paola të pathënat e vajzave që do të përfaqësojnë Kosovën dhe Shqipërinë në Miss Universe. Çfarë thot stresi për Casein? Këto dhe shumë të tjera të premten në ora 22. Prive, emision me Liberta Spahion.